Të nderuar mirëmbrëma dhe mirë se takohemi sërish së bashku për motiv. Tashmë kemi hyrë në muajin mars, një muaj që karakterizohet me data mjaftë rëndësishme. E një nga to është data e 8 marsit që na kujton edhe një herë rëndësinë dhe rolin e femrës në shoqërinë tonë. Andaj ne do të mundohemi që sa më shumë gjatë këtij muaji të sillim histori, suksesin nga femrat më suksesshme shqiptare për të qenë një model i mirë dhe i mbar për gjithë vajzat e reja. Sonte mbi gjitha do të kemi një histori të bukur sepse vjen nga bota e artit. Koncerti i fundit Bravurat violinistike e ka sjellur sërish në skenë një nga violinistet më të mira shqiptare që kemi, jo vetëm në Maqedoni, po marr parasysh edhe trevat e tjera shqiptare. Botën e artit faktikisht e ka shkelur mjaft herët sepse është lindur në një familje muzikantësh, ndërkaq violinën e parë ka marrë si dhuratë në moshën 5 vjeçare. Shkollën fillore dhe të mesme ka përfunduar në Prishtinë. 4 vitet, programin e 4 viteve të shkollës së mesme i ka përfunduar vetëm për 2 vite dhe kjo e ka bërë që në moshë krejtë njohur, në moshë 16 vjeçare të bëhet studente në konservatorin e Kijevit, më pas për të kaluar në konservatorin e Moskës, duke u shkolluar në shkollat më prestigjioze të violinës dhe me profesorët më prestigjios që ka njohur historia e artit. Më pas rrugëtimi i saj vazhdon edhe në magjistraturë. Në moshën 21 vjeçare përfundon magjistraturën dhe profesionalizimi i saj vazhdon edhe në Gjermani, në Itali. Sot e bën me shumë pasion edhe misionin e mësuesisë, sepse është edhe aktualisht profesoreshe violinës në Universitetin e Tetovës dhe pothuajse numri më të madh të violinistëve aktual shqiptar që kemi janë vazhdimësi e krimtarisë dhe punës së saj. Violina i ka sjellur edhe kauza të tjera personale. Ajo sot është themeluese dhe drejtoreshe fondacionit Ars Kosova, drejtoreshe festivalit Kamerfest dhe asociacioneve të tjera të rëndësishme. Do të na tregojë më shumë për punën e saj, për botën që e ka shëtitur me tingujt e violinës dhe gjithçka tjetër të bukur që i ka ndodhur për sa ka marrë këtë rrugëtim të botës së artit dhe ka arritur deri në këtë piedestal. Do të kem kënaqësinë dhe privilegjin e madh që në studio të ndaj historinë e saj të suksesit, violinistja Sihana Badivuku. Zonja Sihana, ju ftoj në studio. Mirë se na erdhët. Është kënaqësi që ju kam në studio në Motivit. Urdhëroni në vendin tuaj. U mundova pak a shumë që të flas dhe të jem pak më e sakt në informacione dhe pse realisht është një biografi shumë e ngjeshur, është një CV shumë e ngjeshur dhe për neve që jemi të rinë në moshë dhe emocionohemi kur flasim për figurat të mëdha. Edhe ngatrohemi nganjëherë. Është bukur që ju kam në studio, është bukur që shoh një femër të suksesshme që ka arritur deri në këtë piedestal dhe sot vjen në studion ton për të folur për gjeneratat e reja dhe për dën motiv. E di se sot punoni shumë me brezat e ri. Ndoshta është një nga punët më të mira dhe më fisnike ajo profesioni mësuesis. Andaj, përpara se ta fillojmë këtë bisedë dhe që t'ju relaksojmë edhe më shumë sepse ju munduam pa keni bërë një rrugë pak më të gjatë, unë vendosa që të ftoj edhe një nikoqire në studio. Do të jetë një violiniste e re, është studente juaja, që fillimisht na çetson pak me tingujt të violinës edhe pastaj ta fillojmë bisedën. E kam ftuar një nga studentët që besoj se nuk do më qortoni që e kam ftuar pikrisht atë, është Funda Aliu. Faleminderit. Hajde Funda. Mirë se erdhe zemër. Si ndihesh tash në emision me profesoreshën? Shumë emocionuar. Okej, që të rjeqim emocionet, po të kalujme njëherë në skenë që të interpretosh. Thank you.
Në fakt, qysh kureftova fundën që ti bashkangjitet kësaj bisede si një koqire, për edhe të performoj, kishte shumë emocione që të performonte për para profesoreshës. Juve si unë djetë? Shumë mirë, më ka befasu aq kanë shumë, sepse këtë adagjo në Johann Sebastian Bachut e kemi marrë pikrisht këtë vetë shkollor, edhe për një ko shumë shkurt, ajo ja doli. Edhe kam su përmenç. Jo veç përmenç, po ka aty procese, shtresa, si thejmë ne, filtra që duen të punohen muaj i parë, muaj i dytë, muaj i tretë, kështu me radhë, ajo mjaftë. Ta shumë befasoj shumë. Pozitivisht. Funda e kalove provime, kolaj. Kjo natyrisht është dora e parë, sepse kjo e dytë. Apo se dullëm edhe njëherë kemi dalë në provim. Shpresoj të mbajmë një koncert me vetëm veprat e Bachut, klasa ime dhe profesor Vlerimit, natyrisht. Do tjetë mbrëmje me solo, violin dhe violë. Dhe të luajnë, do më thëmë, suitat dhe sonatat e partitat e Bachut, se shpejti të shofim tash në Shkup dhe të tovë, do të adhojnë një koncert, por edhe që ka është pozitive, është që është një gjenerat shumë pozitive tani, janë 7 student, po ashtu nëse do t'i kisha shtu edhe studentët e viteve të kaluara, se do më thëmë, prej viti 2008 unë kontriboj në Universitetin e Tetovës, janë emra si Ardiana Iseni, vjeniste që nga Tetova që mjaft ka të regu suksese për para në gara e kështu me radhë, pas ta i shkoj specializoj në Amerikë, u kthye, kontriboj si pedagoge në shkollë të muzikës, pas ta i është shkëllzen Pajaziti, cilë shumë është aktiv, jo vetëm si violinist solist, por edhe si organizat, pas taj është Krenar Ismaili, cili me dëvërtet ka të reguat që thojnë talentin e ti edhe në sferën e muzikës rock, apo së përdisit fem, etë në rock. Po, kemi, pas taj kanë qenë shumë edhe më herët instrumentist tjerë që pri shqiptarve, dhe me thonë, Diana Osaja, jo tani do të diplomon së shpeti, është një vjeniste e re nga Mitrovica, ka diplomu në klasën time edhe Alberta Doko, ajo tani që është duhet të bisedot shumë haptas, të me thonë se ku do të shkojnë kritë këtë kuadrë, të me thonë, ku do të punësohen të ardhmen. Që tash Alberta është detyruar të punon si një profesoreshe muzikës, të me thonë, në vend që t'jepë, të me thonë, me dëvërte në një shkollë të muzikës, që këtë djeni, ta, ta bartë të i generata tjera, dhe me thonë. Por e rëndësishme që ka kapacitet, e mos ta njësim me njerë ma të brengën se ku do të pozicionuen. Të mendojtë shumë seriosisht, këtë e kemi bënë në shumë televizione, radio, me Blerimin e me kolegët, dhe me thonë, kanë janë, tash më duket se janë rumbullaksuar kushtet që të kemi një orkestër harkore me të vërtit me një energji të re, me instrumentist të rinj, dhe do tjetë një shumë një freskje madhe, si për qytetin e Shkupit, ashtu edhe për krejtë Maqedoni. Me gjithatë është edhe nevoj, gjithësësi. Pa tjetër duhet të gjindën fonde që të formohet kjo orkester harkor, që një bazë për një filharmoni të rejnë të ardhmen, sepse kuadro shqiptare ka. Ka. Edhe që premtojnë shumë. Gjithësësi. Do të ndalemi tani të njohim më shumë rukëtimin tuaj, si filloj kjo rukëtim dhe si arriti diri këtu. Unë përmenda paka shumë në fillim se me violinën jeni takuar në moshë shumë njom, pikrisht e keni pazurat nga prindi juaj, ndërka që jeni rritur në një familje muzicientësh, le ta kujtojmë në nëntuaj, zënjën Pramvera Badivuku, një nga kompozitoret më të njore dhe më dashura, besoj edhe për një brezat e ri që tash i dëgjoj më ëndja ato këngë që kanë betur vullë, dhe unë do doja që regjia ko pas kodhet në më pas në alëshoj diçka në sfon që ta kemi sa për kujtes dhe sa nga këngët më të bukura që i ka kryuar në najuaj. Do doja ta nisim të rëfim qysh nga familia dhe doja të nëndanit disa kujtime nga familia juaj. Besoj për çdo fëmi
që lindë me delin artistit është shumë e rëndësishme që të kultivohet edhe të mirë kuptohet në familje. Si është formuar personaliteti juaj në familje? Po mirë, disiplinën kryesore të punës ma ka dhuru babai. Ai ka qenë film kontrolusi, a ushtroj unë, a nuk ushtroj, sa i kom kalu në ditë ato ushtrime teknike për dorë të majt apo për dorë djathë e kështu me radhë. Ai mi ka zgjedhur pastaj edhe profesorët, do të thonë ai ka qenë menaxheri i çdo suksesi tuaj. Po natyrisht edhe nana mjaft. Se cili mënyrën e vetë, natyrisht pastaj edhe marrjen e motrës, ajo është 5 vjet më e re se unë. Edhe që kemi këndu në kësi festivale për fëmi, si tri. Ajo temperament këtësisht ka qenë shumë e gjallë në fëmini, unë e kundër ta. Pastaj jemi ndryshu. Po, në fakt të një se violina ju ka hapër me shësri. Po, ashtu është. Me thonë, më shumë ti, dhe me thonë, dalja në skenë e transformon shumë. Individe. Po, natyrisht në atë periudhen, kur... E të se cili fëmi ndodha jo periudha e pubertetit, atëherë ndodhin shumë gjëna ndryshme edhe në anën emotive të një të riu, dhe me thonë edhe kur në atë moshti fillon më shpesht të dalish në skenë, atëherë me të vërtet i lufton edhe ato sfidat e që skena edhe në fillim me po, ndim edhe të përfasoj edhe për të keqë, që shumë është e preferushme që në moshë të re të dalin në zënësit sa më shpesh në skenë, të balafaqohen me atë emocion, që pastaj në moshën më të shtyrë, do me thonë, mështë kemë probleme, të vetë kontrollojnë vetën në skenë, të dinë se qka dëshirojnë prej tingullit, qëfar mesajit ju japin ardashtëve, dhe të jenë sa më të relaksuar kur interpretojnë. Por kjo është shumë një proces i gjatë, sepse vi kalo duen për të ndërtu një instrumentist, duen vite vertikale, në me thanë, që a instrumentist formohet, që të formohet, në me thanë. Si nga nga teknike, ashtu edhe nga nga artistike, emocionale, profesionale, duke kalu shumë material, teknik dhe artistik, natyrisht profesional, dhe janë vite të tëra, në me thonë, 20 vite duan për të ndërtuar violinist, profesionist. Po, ndërsa takimin e parë me violinën se kujtani? Po, baba ma ka pas dhani më duket një violin. Ajo ka qenë mekatës. Dhe vetë ka qenë violinist. Po, ajo është, po, aj ka punu edhe, në me thonë, në orkesme Radio Televizion Prishtine, sa të ko, edhe në orkesme populore të Radio Televizion Prishtines, Radio Prishtines, që e ka udhequn edhe dhe indjeri kolegu i ti Isak Muqulli, dhe a i ka qenë violina e dy. Ata kanë pas shumë turne në për, jo vetëm në për Jugoslavije, Kosovë, Maqedoni, por në Shqipërije, në Gjermani, e kështu më radhë, në këngëtare të njofra, si Liliana Qavoli, Njëzmir Pagarusha, Pasta Shpresa, Gashi, Shpresa Berisha, e këtë këto... O, emrat më të ndajë. Emrat. Dhe me thonë, një violinist që me të vërtet, gjithë një nuk për tes ka pas fushim, dhe tash edhe pse është në pensjon, gjithë një i duket vetja që di pse. Ajo është kritiku me i madhjo, veç për mu, për edhe për studentit e mi. Shdo aspekti, këtë që, apo ushtron kjo, apo ushtron nga kriti din. Edhe natyrisht është shumë kështu të kurios, sa kush, qëfar materiali ka kalu, qëfar programin, qëfar nivelli është tashme, me vepra teknike, kështu me arë. Ju, në fakt, shkollimin në violin e filluat gogja herët, dhe e përmenda qysh në hyrje se atë programin 4 vjeçar të shkollës mesme e kaluat për 2 dhe në mosh krejtë të një mu bëtë edhe pjesë e universitetit. Si u krijua kjo lidhje me violinën edhe nga tregoni pak atë kohën tuaj të shkollimit të mesëm? Po, prapë babi ishte aj që zgjirë të ekshtu, që si të themi selekcionon të në atë kohë ishim violinistët më me emra,
profesor, pedagog më me emra në ish Jugoslavi, dhe ai çdo herë ka vrapu që vajza të ketë orë të jetë më i mirë. Orë, do me thonë plotësuse. Natyrisht, kam fillu me Maqedoninë shumë kam qenë e lidhur kështu sa i përket simbolikës profesorëve. Ka qenë profesoresha e parë Diana Makedonska, ajo më duket ka qenë me priardhje bulgare, ka pas ardhë në Prishtinë të punon. Pas saj, pas disa vitesh, kam pas mësime me profesorin nga manastiri Vanço Stoilkov, e përshëndes, ai është këtu me të bashkëpunoj ditë, është profesor që ka dhënë shumë gjenerata, ai dhe zonja Meri Kafkaleska, do me thonë, është pianiste me priardhje korçare, do me thonë, ata kanë kontribu shumë në kuadrot e, do me thonë, vjumnisve dhe pianistve në Prishtinë, viteve 70-80. Pastaj, pas Vanço Stoilkovit, babai e hulumtoi profesorin nga Shkupi, i cili posa ishte kësi në Maqedoni, nga Moskva ishte kësi, është profesori Blagoja Dinčevski, i cili, dhe me thonë, kontribuoj edhe aj në Universitetin e Prishtinës dy tri vite, praktikisht 4 vite me te kam punu privatisht, dhe në bas ti, ai shkoj, dhe me thonë, punon në Toulouse të Francës, ku edhe dita, dhe sot atje vepron, është koncertmeshtër i orkestrës Captor de Toulouse në Francë, dhe lidhja ti pastaj u zgjërua me nipin e ti, cilin ai ma dha, ma rekomandoj të punoj unë me te, Gjorgji Dimčevski, cili tash është veç violinist koncertmeshtër në orkestrë në Filharmoninë e Madridit, dhe ka pas suksesit jashtëzakonshme edhe si solist në Filharmoninë e Maqedonisë, po ashtu edhe si instrumentist i ri që është ka performuar këtu në Shkup gjatë kohës kur ka qenë te unë në klasë. Pas profesor Blagojës, do me thonë, konkurova që në dokumentet i peshen për të do seleksionu në konservatoriumin Petar Ilich Čajkovski të Moskës. Po. Natyrisht kjo që e përmendët 2 vite për 4, ishin disa persona, kështu që thënë të ri, që të talentuar, që premtonin, mesin e tyre ishin, në më thëmë përpësmeje ishte edhe Spartakus Juniku, e cili vazhdoj pasaj studimet në Hungari, në Budapesht, Antonio Gashi dhe tërse kujtote, ishin disa persona, shtu, do me thonë, na mundësun si talent, që ti ka përcejmë kështë vitet, dhe të, pasi me plan program kemi qenë më të avansuar, po. Dhe natyrisht, kështu që erdhë puna, që në moshën 16 vjeqe, unë i dorëzova, do me thonë, dokumentat, edhe të studioj në bashkimin sovjetik, do me thonë. Sa ka qenë si duhet se që në moshë 16 vjeqare të ndani nga familja, të pavarsojnë, keni besimin e plotë? Po kjo ka qenë me të vërtet... Sepse çdo prindi nguron kësaj pjesës ta dërgoj fëmijën jashtë... Për krahja e prindërve, me të vërtet, në atë kohë ka qenë pak prapë, se prapë siguria më e madhe të studiosh në këto shtete të lindjes, pa ka pas pak më shumë kontrol, më vonë, pastaj dulën binarëve shumë gjëra, por me të vërtet ka qenë, ka është një sistem aqë, i kontrolës, mendoj i profesoresha Čugajeva, unë një vit kam qenë në Kiev, pastaj u transferova në Ukrajinë, edhe kisha fat që dhe më thonë, pastaj profesoresha Čugajeva më mori në klasë të saj dhe aty në një institucion si që është Čajkovski, konservatoriumi, është me dëvërtit institucion në vete, cila është ndoj për gjithë kënë, për gjithë do të ri do të ishte sfide madhe. Në një mes me... Shumë botërore, 100 vjeqare. Në një mes me student internacional, me profesor të rangut shumë flartë, dhe duke qenë vetëm 16 vjeqare, si u integruat? A keni pas frika si 16 vjeqare që ishe dhe atje? Zdo studentit i vinë një vjetë spaku që ta kupton gjuhën ati profesorit, jo gjuhën me leqe fletë, për gjuhën pedagogike.
Ja, ajo çka do të thotë, sepse çdo profesor e ka mënyrën trajtimin e veçantë të lojës me instrumente, spjegimit të detaleve, teknikës, gjanës, anatomisë së gishtave, kështu me radhë, bajtës instrumentit. E pikërisht Çugajeva, Evgenia Çugajeva është një profesoresha që cila në mënyrë sa më natyrale e afron, do me thonë, instrumentistin me violinën, instrumentin e bën aqë tjeta e pjesë e natyrshme e, do me thonë, e trupit të një vetë personit. Kështu që ajo është një mendoj studiuse anatomisë violinistit, është diçka më duhet të gjeniale. Pastaj, do me thonë, studimet aty zgjasin 5 vite. Po. Dhe 2 vite post-diplomike, do me thonë, 7 vite plus 1 vjet në Kiev, 8 vite. Dhe në moshën 21 vjeçare ishte vetëm 23 magjistre. Po në 23. Po. E pas kam gabim këtë informacion. Okej. Okay. Edhe kjo është relativisht shumë po moshë. Është moshë relativisht e re. Po me vërtet mirë është, domethënë, është një eksperiencë. Do të kisha gjithë nxënësve të mi, do të kisha preferu barem 2 vite të shkojnë dikund jashtë, të shohin, domethënë, të krahasojnë ato metodat e punës. Sepse kushtet janë krejtësisht tjera, do me thonë ka dhoma ushtrimi, ka studio ushtrimi, koncerte çdo natë, muzikës klasike, që nuk mund t'i kishim andru. Ajo është shumë një handicap i madhë për rinin e sodit që miren me këtë profesion. Keni bërë realisht rrugë mjaftë të gjatë akademike, përveç të viteve në Rusi, ju keni bërë pastaj edhe studime tjera në Gjermani, në Itali, kështu me radhë. Të shëtisësh botën me violin, si është realisht? Është shumë qef i madhë, sepse me të vërtet e din që në përmjet instrumentit, publiku të respekton, edhe i shef ato vlerat e vërteta, edhe me të vërtet, me instrument njeriu, gjithë instrumentist me bëjse ndryqanë. Nëse punon dhe e posedon talentin. Është profesion shumë, është mjaftë, do me thonë, delikat, kërkon ato kushtet për punë, kërkon edhe izolim, por kur ta merat që thonë formën e duhur që se cili prej nesh e dëshiran, atër është me dëvërtit shumë profesion i respektuar, mendoj, dhe kjo është shumë një profesion i bukur. Diri sot mund t'ime se keni bërë një jetë të tërë bashkë me violinën. Qëfar do të thotë violina për ju? Pjesë e jetës dihet, unë kom thënë edhe një intervista, violina është gjithçka, violina është religjoni, violina është filozofia jetës. Natyrisht tash kur ke fëmijë edhe studenta, pak e lën anash violinën edhe atë energjia e a bartë, do me thonë, fëmijëve dhe studentëve, e kështu me radhë. Do doja të bisedojmë pak për profesionin dhe për misionin e mësuesisë. Besoj është një nga misionet më fisnike dhe aty ku edhe e keni plotësuar vetën. Në vitin 1992 jeni bërë profesoresh në Prishtinë, ndërka që nga 2008 jeni profesoresh në Tetovë. Për para se të më përgjigjeni ju për misionin e mësuesisë, doja ta pyes fundën, se si është realisht si Ana Badivuku si profesoresh? Si që përshirën emocionale të ankohën, që është në venor, po është influenca ma e madhe jetës temi, jo veç për mu, po edhe për krejt studentës, ka shumë impact në jetët e tona. Për me arrit bile bash, kur që e pam koncertin që e kishtë në filharmonin, tham krejt, au, është të mbushëm me jetë. Edhe më bëshëm e motiv me shku në shpje dhe me ushtru se ja vlim bara që i ranë, definitivisht. Për me arritë i shka që shto. Po edhe sot, kur performova para profesoreshës, përveç që kesha dy fish emocione ma shumë, unë ndjesha si kur kam përkraje, si kur jam ashtu, është dikush më basë shpinës teme që më ndjekë. Realisht, për dallim nga profesionet e tjera, në art, lidhja me studentët dhe profesorit është krejtësisht tjetër. Sepse kërkohet një dedikim i plot, faktikisht. Si e ke krijuar këtë lidhje me profesoreshën? Ose ka krijuar profesoresha këtë lidhje me ju? Është ndërsia. Po, e djanë shumë, është dhe saj. Po shumë, unë e kam gjithë shumë, tamam ndjesi si kur jenë shpe me profesoreshën.
ashtu tamam une vetë vetja, profesoresha tamam vetë vetja, s'ka asni artificialitet, krejt ashtu me kam tokë. Sa motivuje se është profesoresha realisht? Shumë, po e kam shumë mënyrë indirekte. Ashtu t'jep si kur lavdata, po hala non-stop me atë impaktin që tërë me punu. Edhe rrugës e qërtoj. Po, ka kombinime për të dyjave, po ta në kontu na i përmend se edhe pse kemi suksese, është rruga shumë e gjatë, duhet shumë ushtrim, po jo demotivuese, shumë në aspekt motivuese. Si e keni përjetuar profesionin e mësuesis? Tashmë që janë generata e generata të tëra, edhe nga Universiteti Prishtinës, por edhe nga Universitetit e Tovës që janë faktikisht rezultati punës uaj. Ju shoh gjithmonë të emocionuar, e di se është nga natyra juaj kë emocion. Funda me emocionoj shumë. Unë edhe kur i ndëgjoj, kur marim pjesë edhe në për provime, edhe kështu, gjdo detalj duhet tjetë ashtu si e kemi paramendu. Mendoj që, me të vërtet që saj përket kontaktit me fundën, ajo, është me të vërtet fenomen. Se është fenomen? Sepse kur erdi për herë të parë të kune, në më thonë ma dedikoj ish profesori saj, profesori parë, Valon Kryeziu, me cilën edhe me atë të kam bashkëpunuar shumë, profesionalisht, edhe thaj të lutëm nëse mund është pak orë të lëtsu, se sepse funda nuk e ka shkollën e ullët komplete. Dhe tash tha është në shkollë të mesme, me ndonë me vazhdu, të shofim që ka me bo. Erdhë funda, kishim në një vjetë gjysa, përsa kishim kontakt shumë si orë private, kontrolojshim, do me thonë, kemi pas mjaftë, kemi kalu material, etyda, kapriqo, shkallë, kështu me radhe, dhe për atë periudhë funda u transformu krejtësisht në një tjetër personalitet, me të vërtit, sepse ishim veç unë edhe ajo, krejt vitin e kishte një si vit qëtësus për të si të them, edhe rehabilitus në të aspektin, sepse ajo donë të një pauz të abon, e pastaj të shef të konkuron dikund jashtë. Edhe duke me ndu se do të shkon jashtë, pastaj mbetit e ju. Mbetit i prapë të unë. Në fakt, nuk e shofë si fatkërsi atë pjesë. Bilësot, thamë që që kam mbetë, kam shku diko. Po, kishim plane, pregatit shim terenin për me shku me studiu në Turqi, të disa kolegë të mi, violinistë që kanë krypo ashtu në Rusi. Po, pastaj që u dhanë rasti që një gjenerat shumë e mirë e Universitetet e Tovës, u formu dhe me të vërtet të gjithë njëri tjetërin shumë e stimulojnë edhe janë një familje shumë pozitive. Është bukur kur do gjon këtë lidhje emocionale me mësuesit dhe studentit, dhe realisht është një nga profesionet më fisnike. Po e përmend sërish faktin që këto vitet 90 dhe 2000 ju kanë shëtitur pak shkup Macedoni, Kosovë, kështu me ratë. Ndërka që lufta faktikisht ka paralizua shumë segmente të shëqërisë në Kosovë dhe pas luftës me njëherë ju keni qenë shumë aktive me iniciativat të reja, duke formuar edhe fondacionet të ndryshme, por edhe festivale. Na tregoni pak për këtë anën tjetër të punës që keni bërë me violinën, kras, koncerteve të shumë ta edhe punës në universitet, por edhe këtyre angazhimeve ekstra që i keni krijuar. Viti 99 për ne gjithë shqiptarët në barë që jemi këtu e atje gjithandi, ishte me dhe vërtet vit kyç, i cili pas këti viti, do me thonë, shpërthujen shumë, lindën shumë ide të reja, qoftë nga individet, po ashtu dhe disa grupacione, do me thonë, intelektuale, është e kështu me radhë. Do me thonë, pikrisht, mendoj se unë edhe disa kolegë të mi në Kosovë, kur filluam, e bënëm një bazë të shëndosh me Blerimin, Blerim Grubin, e me, dhe me thonë, një kolegë tjerë, që si në Filharmonitë Kosovës, ashtu edhe në Fakultetin e Arteve të Prishtinës, Universitetit Prishtinës, dhe me thonë, u hapën, dhe me thonë, klasa e violinës, e violës, violoncellos, me profesor Antonio Gashin, pasta e erdhe dhe profesor Efraim Gashin, më thënë, kryesisht, Universiteti, mendoj, Dega, Departamenti Harkor,
është krijuar pak me vonesë. Natyrisht sepse kanë munguar gjithë një kushtet për profesorat, janë shkollu jashtë, edhe kjo mësimi individual zgjat mjaft. Edhe do më thonë, për këtë arsye pak kemi ngel mrapa. Por mendoj se me vitin 99 kanë shpërthy shumë gjara, kanë ardhë shumë gjëna në binar të tyre, edhe pikrisht ai potenciali më kulminant arriti, do më thonë. Si u formua fondacioni? Po. Edhe fondacionit Ars Kosova, festivalit Kosova, Kamerfest, garat, në dëmë të një iniciator, po ashtu të garave Ars Kosova, që kanë nëzirë mjaft nga viti 2003, shumë talent, eminent, në barë shqiptar në radhë të parë, pastaj edhe ato rajonale, kështu me radhë, janë gërshetu, me thonë, shkollat të ndryshme, harkore, pianistike, dhe solo këngëtarve, e gitaristike, po ashtu, jo vetëm nga Prishtina, Shkupi, Tirana, por edhe nga Bulgaria, nga Turqia, nga Greqia, nga shtetet e Evropës. Po ashtu edhe festivali ka është tregu shumë urë lidhseme, shumë po, artist kulminat. Po, dhe tashmë është tradicit se ka disa vite që realizohet. Po, është viti, tash viti 18 do tjetë këtë të torë. Në zonë, ne me në këtë festival, koncepti këti festivalit është që artistët, mbarë shqiptar, që janë më kulminant dhe më aktiv, të interpretojnë në ata botëror, dhe naturisht në atë mënyrë të japin edhe kontributin e tyre edhe tek gjeneratat e reja. Ne kemi shumë koncerte ku edhe i gërshetojmë, dhe me thamë, bashkëpunim me gjeneratat e reja, bëjmë ansamble, formojmë orkestra dhome, kështu me radhë, pastaj edhe solist të ndryshëm, nga moshat të ndryshme, kështu me radhë. Është një gjë shumë e bukur, që vitet e fundit ka fillu të përkrahet pak më shumë, veç çdo fillim është shumë i vështirë me dorë. Të gjitha këto festivale, qoftë në Kosovë, Maqedoni dhe në Tiranë, në Shqipëri, në fillim kanë pas më pak për përkrahje, por ata që na kanë përkrahur në fillim kanë qenë më shumë ambasadat, se ata natyrisht vinë prej një kulture pak më ndryshe që ka traditë më qind vjeçare me këtë. Edhe është më entuziastë realisht për projekte të tilla. Edhe natyrisht kritika ka qenë shumë bukur, që tash është si rezultat, pësojnë për Kosova Kamerfestit, Chopin Piano Festivali, Dam Festivali, Re Muzika, Festivali Tingujt e Flautit, pastaj shumë, në me thonë, edhe gara pianistiri, pastaj garat gitaristike në pej, më thonë, janë kriju shumë gjëra që me të vërtet tash veç ndryshe, një i ridin ndryshe t'i vlerëson. Në me thonë edhe laureatët edhe ata për para kishim një frikë, t'i ndigjëshin këto vundërkindët nga jashtë, që në me thonë, vjen do një violinist i vogël nga Bulgaria apo nga Rusia dhe interpreton. Tash baraz me atë vunderkindin e shef një ministri nga Tirana ose Elbasani ose nga Kosova, Maqedonia e kështu me radhë. Është një me të vërtetë sukses të jetë i madh. Mendoj që motiv shumë i madh për gjeneratat e reja janë këto. Garat natyrisht duhet edhe gjitha institucionet shumë të bëjnë për të kenë fonde speciale për talent, për udhëtimet e tyre në gara, për udhëtimet në konferenca të ndryshme, në pjesëmarrje në orkestra rinore, botërore, kështu me radhë, se ka asociacione të ndryshme evropiane që i stimulojnë edhe mendoj, s'ke nevoj ti të shkojsh të ashtjetojsh në Evropë, më ndësh për i këtu ti esh aktiv edhe në ato ngjarjet më, dhe me thonë, më kulmore në këtë fush. Tash edhe interneti jep mundësit e komunikimit i arzakonshme. Kështu që mundësi për të hapruar ka, vetëm se duhet realisht motive. Natyrisht që tash e kemi bërë një strategji me studentët e mija, dhe me thonë fundën, në i radhë të partë tash janë të regu mjaftë të përgaditur, veç për gara internacionale,
funda me zana zymerin dhe indrita me tikta tretash janë gjenerata që pastaj do të vinë edhe natyrisht Rezona edhe Valentina edhe Iliria. Besoj që nëse për secilin do të ndihet pun noi emra që premtojnë pres për tyre, në me thonë, pjesëmarrje në garat internacionale, që do t'jenë qizim si në Shkope, Ohër, Bulgari, Shkodër, Prishtin, por mund të marim pjesë edhe në gara internacionale në rajon, po ashtu edhe në Evropë, kështu me radhë. Pas ka pun funda. Në profesoreshën, si të shashtë, si Hana, gjithë shka rrje. Kur gjithë së është e pamundë. Dhe realisht, gjatë tërë minutave të bisedës, po vrej një element shumë të rëndësishëm për personalitetin tuaj, sa herë që ju pyet për suksese tuaj, jam tregoni për suksese të tjerave. Dhe kjo është një sinjal se jeni shumë modeste realisht. Do doja që të ashtu të përmendja se në kuadër të festivalit Kamerfest, i cili siç përmendët promovon vlerat e talentat e ri dhe ju jep mundësi atyre, ka edhe një kauz tjetër sociale, sepse brenda këtij festivali faktikisht janë organizuar shpesh edhe koncerte për familjet me fëmijë autik. Që besoj është një kauz tjetër sociale shumë e mirë dhe besoj se artistët e ri do duhet të fillojnë të mendojnë tashmë gjejnë kauza tjera personale dhe të bëjnë për kategoritë ndryshme të shoqërisë. Nuk do të ndale më shumë këtu sepse nuk dua t'ju prek emocionalisht. Jo, unë kisha thënë pikrisht që është shumë pozitive që në me thonë me muzikë klasike ky problemi i fëmijëve me handicap apo me nevoja të posaçme, qoftë autizmi, qoftë Down syndrome apo tjera gjëra, do me thonë shumë e zbut, do me thonë praninë e këtij sindromi apo problematikat me të cilët ballafaqohen edhe familja, por edhe fëmijët në përgjithësi radhë parë. Do me thonë muzika klasike ka treguar shumë një trajtim pozitiv në shërimin edhe në gjitha raste edhe në anashkalimin e kritësisht me thonë këtyre sindromeve. Natyrisht edhe sporti jep shumë anë pozitive edhe socializimi edhe kështu me radhë. Por shumë akoma studiojnë, bëjnë fushat të ndryshme në studimi sa i përket pikrisht muzikës. Dhe që sa mund të ndikojnë muzika pozitivisht dhe truri i këtyre fëmijëve. Ka kauzat ndryshme. Natyrisht unë personalisht në medialin shumë ballafaqohemi me gjana shumë përditshme dhe mundohemi të zgjedhim këto, domethënë, pyetje që na mundojnë që a keve bisede edhe me studentat haptas për këtë problem. Po, me dëvërtet shumë në mënyrë shumë pozitive ka ndiku një pianist amerikan i cili ishte mysafir i Kamerfestit dhe kishte një koncert jashtëzakonisht të suksesshëm me fëmijët me autizëm në Kosovë në tetorin e kaluar, do të them vitin 2015, është Steven Prutzman, laureat i shumë konkurseve botërore dhe ai është e ka fëmijën e prekur me autizëm edhe me të vërtetë. Profesorish, me qësë e një nuk doni të flisni për suksese tuaj, unë me qëtë atë e kam për detyrë që tua bëj këtë pyetje. Ju jeni, faktikisht keni qenë për disa vite edhe jeni aktualisht edhe violinë e parë, edhe në shumë raste edhe soliste me filarmonitë të ndryshme ku ju performoni. Të jesh violinë e parë është privilegja, po është më shumë sfidë? Varet në cilën etapë të jetës e përjetonë. Mendoj, që ti jesh violinë e parë, duhesh pak ti jesh edhe ta kesh atë leadershipin, si thonë, apo në vetë ta ketë atë që dish ta udhëheqësh. Më thonë, sepse ti, nëse je violinë e parë, duhesh kretë ato mbrapa energjinë e gjithë, dhe me thonë, violinistëve tjera, harkorve tjera, dish me... E mbam përgjithsinë e gjithë, veralisht. Kështu që disa thonë që duhesh të jesh e lindur për të jesh që të bësh udhëheqës, disa thonë që jo arrihet edhe me punë. Studentëve si u apërshkruani këtë, si përgjegjësi apo si privilegj më shumë? Po, në fillim duhet ta kenë. Me që e keni dhirë dhe e keni pasi përvojë. Po, gjithë edhe ushtrohet kjo, duhet ta kenë edhe gjithë njerë si përgjegjësi,
pastaj varet nga kushtet, si kush ku do t'integrohet. Dikush nështë ka qef me qenë më shumë pedagog, dikush ka qef me qenë më shumë udhëhec në një ansambël. E gjenat, se cili do t'a gjenat rrugën vetë. Do t'a gjenë vetën në një cak. Por ajo është puna se tek me siguri vjen edhe 5-6 vite që këta t'a gjenë vetë vetën. Se nuk është rrugë, mendoj që në brenda natës të është, ajde, e mor instrumentin edhe nuk jemi ne të asaj kategorie që të popularizohemi ashtu ose brenda natës. Dhe më thëmë, është një punë shumë që kërkon izolim, kërkon me dëvërtit sakrificë edhe nga familia që të izolohen, që të studiojnë me orë të tëra, dhe me thonë, dhe njerë edhe kritësisht Ndonjere, po, të jetë në krejtësisht në botën e vetë, të letëzojsh më shumë, të jesh pak. Po, e ka bukurinë e vetë, edhe kjo. Funda, për çfarë të ka stimuluar më shumë, profesor Esha? Me ushtru shumë më shumë, se shka ushtruaj, se e kam kuptu që kurs është do. Mënyra e ushtrimit, po edhe zgjatja, sa zgjatja, dhe këtë dashta me pyetë profesor Eshën, dhe pse direkt se kemi bërë kur këtë pyetje. Mund t'ja vështu para kamerës e s'ka këtë. Mënyra ushtrimit edhe zgjatja, profesor Eshën, edhe sa ju ka pengu ajo a fakti që na dhjetë që kemi pas shumë landë, edhe shumë studime tjera, edhe sa e keni gjithë kohën, me ju kushtu qatë shumë violinës në njërën që ja ka lytë. Se qatë penges na e kemi shumë me studentat edhe komentojmë shumë ma shumë, për në shkollë të mesme, se kemi shumë landë edhe nuk mujmë i balafaqu ka një herë krejtë. Kanë së plan programin e ngarkuar edhe me shumë landë tjera që se cili profesor sorë naturisht i fakultetit kërkon, angazhen, e me dëvërtet që t'jeme sinqert në Rusi, kur e kanë pa që ndonjë student është për tip konkursi, apo ka diçka që duhet të gatuhet pak ma shpejt si sa tjerë, atër atë e kanë izolu, disi shumë diskret, edhe ja kanë bo plan programin, mundesh edhe mos me shku shumë të janë tjera, por ti duesh këtë plan programin, ja dha, japin atë receptin, se sa orë të ushtronë që ka, do me thonë, është pak kur... është pak edhe strategji. Po, strategji, sepse edhe për të shku në gara ose në për këto konkurse internacionale, duhesh pak ta e kesh edhe, si të themi, muskulaturën sportive në atë aspektin e teknikës. Kështu që për këtë muskulatur duhen shumë orë ushtrimi, që nëse ti shkon, për shambull, dy orë në histori muzike dhe këto gjëra, ato faktikisht veç ti duesh me shkun natyrisht në këto lan tjera, por atyre pastaj nuk del koha që 5-6 orë ti vetë të studiosh. Por unë jam më shumë e preferoj më shumë mënyrën kur studenti me profesorin, natyrisht bashkarisht, e gjejnë formulën e ushtrimit racional, jo ati që ushtrojnë për shembull pa krye dhe se ka edhe jashtë në Evropë, kom pa shumë kur kam qenë edhe në Gjermani, vishin student nga mbar vota e kështu me radhë, edhe veç mbylleshin 10 orë, 8, 10, 12 orë dhe këtë qmendëshin, nuk sjell edhe shumë sukses, ha, kur ti nuk din si me ushtru. E unë kom pas fate, kom pas profesoreshën, kom pas profesor që kanë qenë me vërtet pedagog pulmor, edhe ajo natyrisht mande e hap qelsin e metodave të ushtrimit. Kështu që unë e preferoj atë metodën që me ma pak orë të arrihet me ma shumë një... Me ma shumë rezultat. Rezultat, por edhe ajo duhet pak këtu. Duhet koka pak të punon panë, ma ndryshet se është lidhur edhe me muskulatur, është lidhur edhe me emocionin si me i dhonë. Është një punë që duesh ti dal nga dal gjatë 4-5 viteve sa e ke një student, do shta dhe ma shumë kërë e ki ma herët, që ta modelojsh atë student, që ta bëjsh me vërtet një profesionist të denjë që aj pastaj të ndijet rahat në atë profesionin e ti, do me thonë në interpretimin edhe në ekspresivitetin e ti si individ. Zonja Sihana,
pas orëve të shumta të ushtrimit, të pas gjithë punës kolosale që duhet bëhet, pastaj vjen faza tjetër, vjen skena. Ju realisht keni pas koncertet të shumta, si që përmenda e keni shëtitur botën me tingujt e violinës. Një nga ndoshta më të veçantit është edhe pjesëmarrja juaj në Verën e Ohrit, ku keni pas performuar edhe me orkestrën e radiotelevizionit austriak. Ka edhe kompozitor që janë frymzuar nga puna juaj dhe kanë krijuar enkas vepra për ju, si që është kompozitori Rafet Rudi. Ka së të tjim krejtë. E fotash, marim informacione dhe ne trinjtë. Qka e kujton ju si koncertin më domethënës për ju? Cilin do të ndarit nga gjitha këto koncertet që keni bërë? Zdi, se cili për mua është i veçantë në periudhë caktuar tjetës. Gjitha jonë, me dëvërtet që edhe ai para dy netësh, edhe recitalet e shumëta që i kam pas me Maja Kastratovic, po ashtu edhe koncertet fantastike me kolegë Blerimin edhe Aristid Prosin, me pianist të shkëllqyër që kemi pas, si gjatë festivalit, Kamerfest ashtu edhe festivaleve në Verën e Ohrit, festivalit tjera në Evropë, mendoj, me dëvërtit, ajo është shumë interesante, pëse është kjo profesion që po e vreni edhe ju më interesant, nështë ta ju duke tash se më i freskët për ju e interesant, sfidues nështë ta edhe motivues, sepse ti kur luan me, për shembull, me kolegun ose kolegën, përsa që është muzika mercale, atëra është gërshetimi i energjive, si pozitive ashtu edhe negative. Në do më thënë, nga jo energji që ti e kryon me një instrument dhe e bon një harmoni që ka kryuar një kompozitor, ti dush atë një adhuru, do më thënë, publikut, juve që në më ndëgjoni në skenë, që s'ka nevoj a ke para pregaditi apo jo, sështë, ti emocionin, kur është i sinqert e kupton, edhe kur sështë e kupton. Do më thënë, nëse ne kemi arrit të atë mesajin kryesor të kompozitorit që e ka komponu para 500 vitesh apo 300 vitesh në njërë shumë dëgjallë sot, ajo është ajo ma e bukura e në leje artit, mesajin ma i mirë, edhe posa qërisht kur disa vepra që kemi mendu që nuk kanë egzistu ato i James sërisht edhe po ashtu edhe kur i rikthemi veprave që si kemi lujtë nështë a 15 apo 20 vita, i rikthehesh, rikthesh me krejt një tjetër... Rikthesh edhe në kohë, rajnër. Po, rikthesh në një krejtësisht mënyrë tjetër pas 20 vitësh. Në më dhe një ajtë si kur e mërni një liber që e kënë lezu para 20 vitësh, ta shë e mërni edhe shifni me një nga një këndvështrim tjetër. Në më thonë, sa më i pjekur që është artisti, aq edhe vepra del më kolorite, më interesante. Që që unë edhe para dy netësh, kër i kisha këto dy vepra, i kam lytë shumë, qoftë me piano, me orkestrë, kështu. Në qdo herë dalin ndryshë ato. Në qdo herë përjetime është tjetër. Edhe natyrisht publiku është aj që shumë dikon në atë motivin se si një artist shprehet në atë moment. Jemi në minutat e fundit e emisionit dhe do doja që në përgjigjeni në pytje në zakonqme që ne i bëjmë zë mësafiri, kush ka qenë motivi rukëtimit dhe dirësat përgjigjeni ju, unë do të shkojta Marku ti në pyetjeve. Po, mund nga tregoni kush ka qenë motivi i këti rukëtimit dhe rëmë tani? Baba im, fisen pa di vuku. Pse pikërisht? Sepse aj, ma ka dhuru vjelinën edhe... Ja dedikoni së do sukses? Po. Tu janë disa fletushka që ju duhet t'i zgjedhni. Do t'zgjedhni dy prej tyre dhe nëse janë pyetje dhe duhet nga përgjigjeni sa më sinqerisht. Dhe nëse janë fjallë dhe nga tregoni se që si konceptoni ju personalisht ato. Dështimi me i madhë në jetën tuaj. Folëm shumë për suksese, besoj ka pasur edhe momentet të sfidave dhe vështirësive. Nuk di, a është dështim, por ndështa ndoni gjanë jetë që ndështa nuk e ke, si të them, nuk e ke, është dash ndështa diqka të ndërmarim, edhe nuk e kemi vate, për shambo, qoftë me si familje, qoftë, Nuk kam betur ndo një pengi til? Po, se cili ka diqka që...
Nuk di, çka kishë me qenë dështimi më i madh në jetën tuaj? Nuk di, nuk do ta kisha. Nuk di çka do të ishte. Mirë, na tregoni cila ka qenë sfida më e madhe pra. Të bësh print. Kur e linda që vajzën, natyrisht edhe pastaj djalin, kjo ka qenë sfida më e madhe. A je artist, a je, mendoj, shkencëtar, apo qka je, kur i bësh print, është këtë si shdi qka tjetër. Edhe okay. Një duhet me zgjedh? Po, edhe një tjetër. Ajde të shofim. Funda s'ka me zgjedh. Po, të duash funda zgjedh edhe ti. Muret. Qfar? Kuptoni me këto fjallë. Muret mu më asocojnë më shumë ti, shembul, kur që si kurse Kosova, për Shqiptare që kanë qenë me një mur me Shqiprin, me thonë, kryt këto blokadat, kur një kushëris ka mund të shifët me kushërinin e ti në Shqipri, pastaj muret, sa i përket izolimit të popujve, izolimit që ne si kom kemi pas shumë mure, në gjdo aspekt, si politike, ashtu edhe si të them, mënyrë edukative kemi pasë mure. Këto janë, do me thonë, izolimet e shumëta, burgjet. Për një artist, qëfar është mure? Dhe që ka shumë e keqe. Artisti ka qef të frymon lirëshëm, të bashkëpunon. Është rreza vetë besimit mure për një artist? Po, ajo do të bove që ajo mundet me u të i kalu, do me thonë. Që thash, në moshën e hershme duhet të dalë në skenë. Funda, ke ndo një pytje të fundit për profesorishën për para se ta përmbyllit në nënshkrimin? Jo, shumë ishte kënaqësi që ngova për i profesorishës direkt. Edhe pse më tha diçka që ka për profesorishën, nuk di çka do të ketë diçka tretë që ndoshta nuk mund ta dëgjoj. Ishte shumë kënaqësi që u kisha në studio, ne do të shkëputemi për të marrë edhe nënshkrimin. Shkëputemi këtu dhe kthehemi pas pak. Ok, prisim në shkrimin tuaj, profesorish. Ta shë dhe unë më sova të jetën, profesorish. Unë da një kujtimi bukur, besaj, me profesorishën. Shumë, shumë kanë si e madhe, dhe shka e pa arrushu. Shia jo një jetën në gjdo sekundë. Shumë e bukur, edhe në shkrimin një lutëm. Faleminderit shumë për këtë histori suksesi, për rrëfimin tuaj, për emocionet që ndahet me neve, faleminderit edhe fundës për angazhimin e saj. Shpresoj që takohemi sërish për të marrë edhe më shumë nga historia juaj, sepse nuk mjaftojnë asnjëherë këto minuta për të marrë atë historinë plot të një personaliteti që ka bagazh të madh. Ishte kënaqësi dhe faleminderit shumë. Shpresoj do t'ju si të them, befasoj me një ansambël violinisteve femrore. Kjo është një lajmë i bukur, me gjitha tash për mars është lajmë i më i bukur që mund të amernim. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve, suksesin. Faleminderit shumë. Atëherë, miqtë dashur, shkëputemi këtu nga ky edicion i motive dhe do të shihemi sërish javën e ardhme, sërish me një histori suksesi që vjen nga femra shqiptare. Bashkë miru pafshim.